Këshilli I Sigurimit I Kombeve të Bashkuara debaton sot pasdite për gjendjen në Kosovë në bazë të raportit të sekretarit të përgjithshëm Ban Ki-moon. Në raport, një vëmendje e posaçme I kushtohet bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, të cilat mundsuan përfshirjen në zgjedhjet për pushtetin komunal në Kosovë dhe të komunave veriore të saj të banuara me shumicë serbe. Po lidhemi tani drejt për drejt me kryeministin e Kosovës Hashim Thaçi nga studio jon e New Yorkut. Mirëmbrëma, zoti kryeministër. Mirëmbrëma. Zoti Thaçi, pas rreth 3 orësh ju do të merrni pjesë në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ku do të debatohet mbi raportin e sekretarit të përgjithshëm me një tekst e normalizimi I marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Ku ndodhet procesi I zbatimit të marrëveshjes mes Prishtinës dhe Beogradit? Realisht edhe prezentimi ynë që sot do të ndodhë në Këshillin e Sigurimit është plotësisht në përputhshmëri me proceset që kemi kaluar në Kosovë në kuadër të raportit që e ka prezentuar dhe sekretari përgjithshëm Ban Ki-moon për të arriturat në Kosovë, por edhe për normalizimin e marrëdhënieve në mes të shtetit e Kosovës dhe Serbisë. Zgjedhjet tanimet të organizuara në gjithë territorin e Republikës së Kosovës janë konfirmim më I mirë apo është legjitimimi më I fuqishëm që I bëhet marrëveshjes së 19 prillit, marrëveshjes së paqes në mes të Kosovës dhe Serbisë. Këto zgjedhje të lira të organizuara për herë të parë në gjithë territorin e Kosovës kanë dërguar mesazhin më të mirë se njerëzit në Kosovë, pa dallim etnie dhe kudo që jetojnë, dëshirojnë të jenë pjesë e jetës demokratike, e pluralizmit politik, dëshirojnë të zgjedhin njerëzit e duhur, njerëzit e vullnetit e tyre dhe vlerësoj se edhe rivotimi dje që ka ndodhur në veritë Mitrovicës, pra në qytetin e Mitrovicës, ishte mesazhi më I mirë se njerëzit janë përcaktuar për të votuar, për të zgjedhur liderët e tyre. Tani më do t'i kemi adresat legjitime të qytetëve kryetarëve që do t'i heqin edhe 4 komunat, Zveçani, Leposavicin, Zupipotokun dhe veriun e Mitrovicës. Prandaj në këtë periudhë Kosova ka arritur sukses të konsiderueshëm, një progres ky vlerësuar në raportin e sekretarit Ban Ki-moon, ndërsa do të vazhdojmë edhe me angazhimet tona tjera për implementimin e marrëveshjes për integrimin e sistemin policor të qytetarëve serb, gjithashtu të instalimit të sistemit të drejtësisë sipas standardeve dhe ligjeve të Kosovës, standardeve ndërkombëtare dhe ligjeve të Kosovës, por tani është arritur edhe marrëveshja për funksionalizimin e sistemit doganor, kështu që hap pas hapi gradualisht ne po e implementojmë marrëveshjen e arritur të prillit të këtij viti. Natyrisht mbetet edhe më tepër për të bërë, por unë besoj që pas 1 dhjetori do të kemi sukses edhe më konkret dhe më njëherë do të ndodhë takimi tjetër në mes të kryeministit të Kosovës dhe Serbisë në Bruksel. Zoti Thaçi, si do të duket veriu Mitrovica pas zbatimit të rezultatit të zgjedhjeve? Unë kam shpresë dhe besim që edhe veri I Mitrovicës do duket si gjithë Kosova, do të merë një orientim dhe një koncept evropian si vend I ri, ku do të nganjen demokracia gradualisht, me gjithë veshtërsit dhe pengesa që janë aty, me gjithë ndikimin endet e grupeve radikale dhe ekstremiste, por një ndikim gjithë një e me I vogël, ka qenë ndoshta para një viti pa imaginushme që mund të arrijet një marveshjet mes Kosovës dhe Serbisë, nërsa kur është arritur marveshja në prill të këti viti, ka qenë ndoshta e pa imaginushme të një të nko që mund të organizohen zedhjet e lira në verit e Mitrovicës, ja, por ja që arritëm që të kryojmë atë realitet, realitetin demokratik të angazhimit të gjithë faktorëve relevant vendor dhe ndërkombëtar dhe të organizojmë zgjedhje të lira. Pjesëmarrja ka qenë solide, janë zgjedhje legale dhe të vlerësuara edhe prej bashkisë ndërkombëtare ku ka pasur vëzhgues të ndryshëm. Është një vlerësim I gjithanshëm se ky progres duhet të vazhdohet tani më në fazën tjetër atë investimeve ekonomike në mënyrë që qytetarët dhe ndonjë pjesë të territorit të Republikës së Kosovës të ndryshojmë jetën për të mirë, pra me investime ekonomike me Po. Më falni, Beogradi thot se krijimi I bashkësisë komunave serbe siguron vazhdimësi në pranimit e pranisë të ti në veri. Ku do t'i përgjigjet bashkësia e komunave serbe, ju apo Beogradit, apo të dyve njëkohësisht, edhe Prishtinës dhe Beogradit? Unë e vlerësoj dhe respektoj ndërsimin legjitim të Beogradit për serbet qytetarë të Kosovës,
ata janë qytetarët e Kosovës dhe shteti i Kosovës do t'i merë angazhimet dhe përgjegjësit që i takojnë që të jetë sa më afër tyre. Unë pres me padurim përmbylljen e procesit të 10 dhjetorit dhe fillimin e kontakteve me liderët legjitim në veri, në mënyrë që të dërgojmë projekta tjetër, të dërgojmë investime. Tani më është edhe fondi zhvillimor për veriun dhe ky fond do të dedikohet drejt për drejt për përmirësimin e jetës së qytetarëve në veri në 4 komunat, por në gjithë regionin e Mitrovicës. Asocioni komuna me shumicë serbe do të jetë një asociacion i cili do të jetë plotësisht në përputhshmëri me marrëveshjen e Brukselit të 19 prillit të këtij viti, pra sipas kushtetutës dhe ligjeve të Kosovës, dhe bashkëpunimi ynë do jetë institucional sikur me gjitha asociacionet tjera të komunave të Republikës së Kosovës. Pra, do të kemi bashkëpunim institucional për të mirën edhe atij regioni, për të mirën e gjithë qytetarëve dhe në veri, por natyrisht se në bazë të atyre autoritetit, atyre kompetenca që ka ky asociacion, mund të kenë kontakte edhe me vende tjera të rajonit apo komunat e ndryshme edhe në Serbi apo edhe në vende tjera të rajonit, siç ka të drejtë edhe asociacioni tjetër i komunave me shumicë shqiptare të ketë kontakte me gjitha vendet që dëshiron të ketë kontakte, edhe bërshka dhe ka kontakte që me Shqipëri, me Maqedoni, me Malzi, apo nëse ka kontakte edhe me vendet tjera të Bashkimit Evropian. Zoti kryeministër, zgjedhjet komunale në Kosovë kanë zgjitur debate edhe për ndryshimin e gjeografisë politike në vend. Vëzhguesit atje thonë se tashmë Kosova duhet përgatitet për zgjedhjet e përgjithshme dhe se koalicioni juaj aktual qeverisës nuk ka numra të mjaftueshëm. A mund të presim zgjedhje të shpejta për pushtetin qendror në Kosovë? Aja që është shumë rëndësishme, zgjedhjet konfirmuan edhe njëherë gatishmërinë e gjithë spektrit politik dhe qytetar për organizimin e zgjedhjeve fairte, lira dhe demokratike. Tani më është një vlerësim ndërkombëtar. E dyta që është shumë rëndësishme është se janë organizuar zgjedhjet në gjithë territorin e Republikës së Kosovës, dhe mendoj se ky është një sukses jashtëzakonisht i madh i shtetit të Kosovës, tash kur po shënojmë 60 vjetorin e pavarësisë. Ka fituar koncepti evropian i Kosovës, ka fituar koncepti i demokracisë qytetare. Më rëndësishme që Partia Demokratike e Kosovës përsëri është konfirmuar si partia parë në nivel nacional, ka fituar shumicën e komunave në Republikën e Kosovës në raundin e parë, disa është në balotazh, ndërsa jemi bindur që ne do të vazhdojmë si spektër politik ta përmbyllim reformën elektorale për shkak të gatishmëri të gjithanshme të spektrit politik shqiptar dhe jo shqiptar. Unë e presim më njëherë pas 10 dhjetorit të ulim edhe të fillojmë në mënyrë intensive, aktive, dinamike dhe të përmbyllim bashkarisht reformën elektorale në mënyrë që të përgatitemi të gjithë për zgjedhjet e ardhshme të përgjithshme kur do të përcaktojmë bashkarisht periudhën kohore të organizimit të tyre. Zoti Thaçi, kam edhe një pyetje. Do të reforma pastaj. Një pyetje e fundit, ju lutem. Disa ditë më parë në Kosovë pati arrestime të disa personave në ndryshimet për planifikim të veprimtarive terroriste dhe kundër rendit kushtetues të Kosovës. Zyrtarët e policisë dhe drejtësisë thanë se elementë që mund të kenë lidhje me grupe që luftojnë në Siri mund të jenë përfshirë në grupin e të arrestuarve. A rrezikohet siguria në Kosovë nga elementë të tillë? Kosova do të vazhdoj të mbetet e qartë në veprimet e veta, do të jetë e vendosur në respektimin e plot të ligjshmërisë, në betejën kudo që paraqitet ndonjë element fundamentalist apo terrorist. Ne jemi në bashkëpunim të ngushtë me gjithë partnerët tanë ndërkombëtar dhe do të jemi të pakompromis në betejën për të mirën kundër së keqes, kudo që paraqitet, edhe në të ardhmen. Zoti kryeministër, ju faleminderit për intervistën. Faleminderit gjithashtu për juve.